vini nga buta akademike. Kreu i komunitetit musliman shqiptar Skender Brucaj, i zgjedhur në këtë detyrë vetëm pak kohë më parë në një intervistë për emisionin Tonight Ilva Tare, u shprej qartë se terrorizmi nuk ka lidhje me fen islame, e cila është fe e paqes dhe e bashkëjetesës. Një musliman nuk mund të jetë terrorist dhe një terrorist nuk është musliman. Kjo është shumë e rëndësishme si fakt, domethënë, sepse vetë feja islami në kuptimin e vet është feja e paqes, e mirëkuptimit, e tolerancës, e bashkëjetesës. Edhe në Kurani familjart, Allahu i thot besimtarve që unë nuk i dua të njerëz që teprojnë, më thënë ato që shkojnë në ekstremizm. Këtë individ të saktuar që kanë qasje ekstremiste, janë më radikal. Kjo i përket individeve, botkuptimit të tyre, qasjeve të tyre, nuk ka të bëj fare me imajin e përgjishme, me esensin e fesë islame në Shqipëri. Komunitetit si pas kreu të ri shpesh ka bërë thirje që besimtarët të qëndrojnë larkë Siris. Për mos përfshiren në këtë luftë, më thënë që nuk i takon, nuk është pjesë e besimtarëve muslimanë të përfshiren në luftën e Siris. Ato besimtarë që kanë shkuar, besoj, kanë qenë më tepër qasje individuale, e kanë besuar vetë në atë formë dhe kanë shkuar. Brucaj ka edhe një mesazh për të gjithë besimtarët të cilët kanë frekuentuar dy xhamit ilegale në Tiranë. Të kenë mendjen sa më të hapur, të kenë një vizion të hapur, edhe të mos bazohen vetëm në individ të caktuar ose në keq informimin e lidhe me islamin. Pavarësisht të gjithave, zhvillimet e fundit nuk kanë kaluar pa lënë gjurmë në imazh. Deri diku është dëmtimi i imazhit është, domethënë edhe nga aspekti edhe si media e trajton këtë çështje. Për një besimtar musliman, zoti Brucaj, kush është më i rëndësishëm? Shteti, demokracia në rastin e Shqipërisë apo është feja e para? Janë të treja të lidhura bashkë. Komuniteti musliman ka ngritur një grup pune për të hetuar xhamit në të gjithë Shqipërinë dhe shumë shpejt do të ketë edhe të dhëna konkrete se sa janë jashtë juridiksionit të saj. Kreu i muslimanëve jep dhe një lajm të mirë për të gjithë besimtarët. Ne kemi marrë edhe me shtetin e kryeministrit. Besoj që shumë shpejt do kemi disa hapa konkrete. Dakor, shumë shpejt e kuptoj, po bëhet fjalë gjithmonë tek namazgjaja apo mund ndryshohet vendi? Jo, tek namazgjaja. Në të gjithë Shqipërinë ka 650 xhami të njohura nga komuniteti musliman.